So I initial, you initial, and we swap. Okay. E negocioj vet, e po kështu edhe e nënshkroje patigisht në ratifikimin e saj. Madje ishte mbështetës edhe i riformulimit të marrëveshjes për Asociacionin e Komunave Serbe që më pas doli të jetë antikushtetues. Por Hashim tha që tash është president, po druan se ujdia që atë botu cilësua historike mes Kosovës e Serbis tani mund të rinegociohet. Kështu në prag të shtrimin e tavolin të kësaj temi, pari vendet po paralajmëroi një rrezik të madh për vendin. Është rikthim prapa për Kosovën, është goditje ndaj shtetësisë, Kosovës dhe cenim i sovranitetit e me rrezik për krijimin e Republikës Serbe në Kosovë, diçka të tillë mendoj se Parlamenti i Kosovës duhet të jetë shumë i vëmendshëm. Kritikat për Abdullahotin që tash është figura kryesore në politikën vendore të jashtme nuk janë të vetme që tha që i bën kashi një kryeministri. Si tash me Hotin, presidentit puni pat dalë edhe me pararës të kryeministrit aktual. Hiqkollaj me të se pat kaluar as Albin Kurti për ato 100 ditë sa qëndroj në zyren e shefit të qeverisë kosovare. Fiks para 6 muajve këtë të fundit e quan të si o të guximshëm, dërsa e akuzon të se nuk parrin dhe ta ishte taksen e ta vendose reciprocitetin. Zoti Kurti po tregohet edhe frikacak, edhe paft. As nuk është që hjek tarifen e as nuk është që po guxon dhe po tregohet i jaft me qit reciprocitet. Krejt kjo me që heqin e tarifen dhe i mallrave serbe e kërkonin amerikanët e evropianët, për çka tha që i akuzon të ish kryeministrin Kurti se i prishi raportet e mira me ta. Mos vonohet në vendimarrje që e quajnë vendin drejt në drejtim të gabuar historik. Po të njëjtë atë akuzë ja drejtonte edhe Ramush Haradinajt në kohën sa ky drejtonte qeverinë kosovare. Në rastin e Haradinajt tha që qërështuar për krah kancelares gjermane Angela Merkel dhe presidentit francez Emmanuel Macron, që i kërkonin ish kryeministrit pezullimin e taksës. Bile e pralajmëronte edhe për rrezikun që mund t'i vinte si pasojë kësaj sjellje. Kryeministrat dhe presidentët mund të ndrohen, shkojnë dhe vinë. Haradina i e Kurti nuk e quan mandatin deri në fund. Hoti tani sapo i ka mbushur vetëm 100 ditë nga ardhja në detyrë.